Përshëndetje të nderuar teleshikues. Ky është edicioni informativ në Fjala TV dhe unë jam Ardita Lili. Ky hën ka shënuar një tjetër shifër rekord që për fillimit të pandemisë së koronavirusit. 117 persona kanë rezultuar pozitiv në 24 orët e fundit. Situata nuk është as pak e mirë as në spitalin infektiv, ku aktualisht janë të shtruar 85 pacientë. Ndërkohë, në 24 orët e fundit kanë ndëruar jetë edhe 2 persona të tjerë. Ndjekim kronikën. Numri të prekurve nga koronavirusi në Shqipëri ka ardhur duke ushtuar, por këtë të hënë është shënuar një shifër rekord për fillimit të pandemisë. Janë 117 rastet e reja të konstatuara nga mjekët në 24 orët e fundit. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, janë kryer 585 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 117 raste. Shpërndarja geografike e rasteve është përkatësisht 41 raste në Tiranë, nga 9 raste në Shkodër-Kavaj, 7 raste në Korçë, 6 raste Prukë-Lezhë, nga 5 raste Durrës-Kurbin, nga 4 raste Kruj-Mirdit-Tropoj, 3 në Fier, 2 raste Kolonjë-Lushnjë-Vlorë-Matë, nga 1 rast në Memalijaj, Ura-Vajgurore, Pogradec, Kamës, Berat dhe Elbasan. Ndërkohë që edhe numri viktimave është rritur, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën një 70 vjeçare nga Tirana dhe një pacient 66 vjeçar nga Shkodra, i cili kishte edhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën dy qytetarë, një rast 70 vjeçare nga Tirana dhe një rast 66 vjeçare nga Shkodra, me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor e kanë humbur këtë betejë me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjarëve. Situata në spitalin infektiv vijon të paraqitet e rënduar. Në 24 orët e fundit ka shtim të pacientëve të shtruar, ku aktualisht janë 85 pacientë në spital, 10 pacientë janë në terapi intensive dhe 4 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Situata nga koronavirusi është përkesuar edhe në Itali, ku këtë të martë qeveria pritet të zgjasë gjendjen e arsyeshme deri më 31 dhjetor, duke i hapur rrugë edhe një kufizimi të ri mbi liritë personale. Rishikimi i masave anti-Covid vjen pasi në shtetin fqinj, ashtu si edhe në një pjesë të mirë të botës, kurba rasteve të reja të prekurve nga koronavirusi po vjen duke ushtuar. Qeveria italiane po vazhdon të marrë masa të reja lidhur me parandalimin e përhapjes së virusit. Përveç ndalimit për hyrjen e personave që vijnë nga vende me shkallë të lartë infektimi, duke se gjendja jashtëzakonshme do të vazhdojë deri në fund të vitit 2020. Këto masa përfshin dhe anulimin e rihapjes së diskove, të cilat do të vazhdojnë të mbyllura deri në fund të korrikut, ndërkohë që deri në datën 14 do të përgatiten masat e reja për ndërhyrjet e mundshme kundër COVID-19. Shtrirja deri në 31 dhjetor gjendjes së jashtëzakonshme, si shikohet nga Mattarella, do të shërbejë për të legjitimuar çdo kufizim të ri mbi liritë personale dhe do të miratohet me një rezolutë të Këshillit të Ministrave. Ndërkohë, megjithatë, masat e reja do të ilustrojnë të martën në parlament nga ministri i Shëndetësisë Roberto Speranza. Vazhdon detyrimi për dezinfektimin e ambienteve, ashtu si dhe ato për të matur temperaturën dhe për të vënë në dispozicion dezinfektues të duarve në zyra dhe në dyqane. Vendet publike do të duhet të lihen të dhënat personale. Me sa duket, rihapja e diskove do të shtyhet deri në fund të muajit, por rajonet do të jenë në gjendje të japin lehtësira dhe të marrin përgjegjësi për ta. Ndalimi i tubimeve gjithashtu do të mbetet në fuqi, veçanërisht për shkak të shpërthimeve të reja që identifikohen vazhdimisht në vend, dhe kontrollet do të vazhdojnë në vendet e jetës së natës dhe në plazhe. Premuesh në arenën tonë politike diskutohet nëse duhet të kemi sistem zgjedhor me lista të hapura apo me lista të mbyllura. Këtë të premte, kreu i qeverisë dhe mazhorancës Edi Rama deklaroi se ishte pro kërkesës së opozitës parlamentare për të pasur ndryshim sistemi. Po sa rrezikon ky qëndrim çështën e reformës zgjedhore? Një analist të situatës politike kanë bërë për Gazetën Fjala akademikët Apollon Baçe dhe Artan Fuga, si edhe drejtori grupit mediatik Fjala Roland Qafoku dhe analisti Lorenz Vangjeli. Për më tepër, ndjekim kronikën. Marrëveshja e 5 qershorit për reformën zgjedhore mes përfaqësuesve të Partisë Socialiste, Partisë Demokratike, LSI-s dhe Rudina Hajdarit nga opozita parlamentare u konsiderua si sukses politik mes palëve. Por kjo marrëveshje është vënë në pikpyetje nga ana e opozitës jashtë parlamentare, pasi kryeministri Edi Rama deklaroi të premten se ishte pro ndryshimit të sistemit, duke pranuar që zgjedhjet e ardhshme të jenë me lista të hapura. Në daljen publike, Rama justifikoi këtë shtesë dhe ndryshim kursi si nevojë dhe respekt për opozitën parlamentare, e cila e ka kushtëzuar votën e saj me listat e hapura. Nga ana tjetër, Partia Demokratike e këmbgul që nuk do të pranojë asnjë votim në parlament, i cili deformon platformën e dakordsuar me spalve,
Marveshja e 5-qershorit u arrit me imponimin e hapur nga treshi ambasadorve të SBA-s, BE-s dhe Britanis. Por sa rrezikon ky qëndrim çështjen e reformës zgjedhore? Në një shkrim të përgatitur nga kryeredaktori gazetës Fjala Sebi Alla, një analist të situatës politike, kanë bërë akademikët Apollon Baçe dhe Artan Fuga, si dhe analistët Roland Qafoku dhe Lorenz Vangeli. Për këtë të fundit, asnjë sistem i përkryer nuk do të jepte fund problemeve në Shqipëri. Askush nuk e kujton se sa herë kanë ndryshuar rregullat për zgjedhje, dhe askush nuk mund të vërë bast se qoftë edhe një sistem i përkryer rregullash do t'ju jap fund problemeve zgjedhore, sa kohë që nuk është adresuar problemi kryesor i tyre, vullneti politik i palëve. Ka një qasje të gabuar për zgjidhjen e këtij problemi. Synohet, çorohet pjesa duke dëmtuar të tërën, të kurohet pasoja, por duke harruar shkakun. Për drejtorin e përgjithshëm të grupit mediatik Fjala, Roland Qafoku, thembre akilit në demokracinë tonë kaq të brisht, është dhe mbetet, pikërisht sistemi me listat e hapura. Nëse kësaj që tha Rama do t'i dal dikush kundër, atëherë viktima e saj do jetë vetëm opozita. Në fakt, opozita duhet të jetë më e çliruara. Ajo kurrë nuk duhet të ketë frikë nga listat e hapura dhe si e tillë duhet të jetë lokomotiva që duhet të tërheqë trenin që zgjedhjet e vitit 2021 të realizohen me listat e hapura. Nga ana tjetër, akademiku Artan Fuga nuk e cilëson marrëveshjen e 5-qershorit si reform, pasi, siç thekson ai, nuk ka asnjë element reforme. Është e njëjta. Mëtej ai vënë në dukje ndikimin e ndërkombëtarëve në Shqipëri. Asnjë kohë zgjedhor në fund nuk pranojnë shqiptarët pa aprovimin ndërkombëtar. Rini të qetë, mjafton tri fjalë të thotë zonja Kim, ky kod nuk bën dhe askush nuk shkon në votim. I quan të palishme, si kur po përgatiten votimet të palishme në universitete publike, ku kandidat kanë zënë për fyti student dhe pedagogët dhe ku kandidatët emërojnë komisionet zgjedhore dhe bëjnë zgjedhje pas zgjedhje, si dhe emërohen duke u regjistruar si kandidat jashtë çdo ligji. Ndërsa akademiku Apollon Baçe, teksa e cilëson si komedi marrëveshjen e 5-qershorit, thekson se e Partia Socialiste ngulmon që të mos ketë koalicione dhe se e Partia Demokratike këmbngul për të kundërtën. Sipas tij, kjo vjen për shkak se e Partia Socialiste humbet me opozitën e bashkuar dhe PD-ja rrezikon pa një opozitë të bashkuar. Për më tepër, ju ftojmë të lexoni gazetën Fjala dhe portalin online fjala.al. Kanë kaluar 8 muaj, por nga struktura speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ose siç një ndryshe SPAK, nuk kemi asnjë çështje të bushme të dërguar në qytet. Gazeta Fjala në numrin e kësaj të hënë ka analizuar edhe punën e bërë nga 12 prokurorët e këtij institucioni. Ndjekim kronikën. Struktura speciale e kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit u formua më 19 dhjetor të vitit të kaluar. Pritshmërit për SPAK-un ishin shumë të mëdha, por statistikat tregojnë se në 8 muaj funksionim nuk ka nisur dhe përmbyllur asnjë çështje të ndjeshme kundër korrupsionit apo krimit të organizuar. Për shkak të vonesave, struktura speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit u ngrit e cunguar. Fillimisht në përbërje të këtij institucioni ishin vetëm 8 prokuror, tek të cilët shpresohej se do të vinin përballë drejtësisë, njerëzit e botës së krimit, por edhe të korruptuarit e politikës. Tashmë që kanë kaluar plot 8 muaj nga ngritja e tij, SPAK-u ende nuk është plotësuar, pasi përbohet vetëm nga 12 prokuror, pra duhen edhe 3 të tjerë që ky institucion të marrë formë të plot. Sytë të gjithve janë te këta 12 njerëz për të goditur krimin e organizuar dhe të korruptuarit në nivelet e larta, si që janë zyrtar të lartë, ministra, ish-ministra, prokurora apo gjyqtar. Në numrin e kësaj të hënë, Gazeta Fjala ka analizuar dosjet që ka në shqyrtim dhe deri ku kanë arritur. Për më tepër, lexoni Gazeta Fjala në versionin print, si dhe në portalin fjala.al. Agjencia Ndërkombëtare Vlerësimit të Kreditit, Moody, në raportin e saj më të fundit, ka dhënë sërish notën B1 për Shqipërinë. Ky vlerësim për Ministrinë e Financave është më se pozitiv, pasi tregon që ndryshmërinë e ekonomisë shqiptare, pavarësisht dy goditjeve të njëpasnjëshme, si tërmeti i 26 nëntorit dhe karantina anti-Covid. Ekonomia në Shqipëri ka pësuar dy goditje të rënda dhe të njëpasnjëshme, përballjen me pasojat e tërmetit të 26 nëntorit si dhe pandeminë e koronavirusit. Pavarësisht këtyre dy goditjeve të rënda të cilat prekën ekonominë vendase, Ministria e Financave dhe Ekonomisë bën me dije se Agjencia e Vlerësimit të Kreditit, Moody's, nuk e ka ndryshuar renditjen për Shqipërinë. Ajo i ka dhënë sërish notën B1 Shqipërisë
pas emëtimit të sukseshëm të Eurobondit në muajin qershor të këtij viti. Sipas Ministrisë Financave dhe Ekonomisë, vlerësimi i qëndrueshëm thekson me pozitivitet renditjen më të lartë ndër indikatorët, ecurinë e institucioneve dhe qeverisjen e vendit. Në reagimin e saj, Ministria e Financave shkruan gjithashtu se Moody's sjell në vëmendje të investitorëve veçanërisht angazhimin e vendit në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Angazhimi konfirmuar edhe nga Këshilli i Bashkimit Evropian në muajin mars të këtij viti. Nisma e fundit e qeverisë pritet të lehtësojë klimën e të bërit biznes dhe do të nxjisë formalizmin e mëtejshëm të ekonomisë. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, ndodhet në Hagë, ku do të njihet zyrtarisht në akuzat për krime lufte. Bashkë me kryetarin LDK, Kadri Veseli, ai akuzohet se është përgjegjës për 100 vrasje të palishme. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do të paraqitet sot para prokurorisë speciale në Hagë për akt akuzën e ngritur për krime lufte. Hashim Thaçi mohoi akuzat në daljet e tij në media, madje tha se nëse akuzat do të vërtetohen nga Haga, ai do të jap dorëheqjen si president i Kosovës. Kujtojmë se më 24 qershor 2020, zyra e prokurorit të specializuar ka njoftuar se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kreu i PDK-s Kadri Veseli janë dy të akuzuarit e parë që do të paraqiten në gjykatën speciale në Hagë. Në propozim akt akuz, pretendoj se Thaçi, Veseli dhe të dyshuar të tjerë janë penalisht përgjegjës për afërsisht 100 vrasje të palishme. Krimet e paraqitura në propozim akt akuz përfshin qindra viktima të identifikuara si shqiptar, serb, rom të Kosovës dhe kundërshtar politik. Një shqiptar, por edhe raste të tjera, kanë vënë në dyshim premtimin e sekretares të punëve të brendshme në Britani, Priti Patel. Ajo pati deklaruar se të gjithë kriminalet e huaj do të dëboshin me njëherë, por ky nuk është rasti i shqiptarit Resul Rova, por më tepër ndjekim kronikën. Premtimi i sekretares së punëve të brendshme në Britaninë e Madhe, Priti Patel, për të goditur kriminalet e huaj deri në dëbimin e tyre, është vënë në dyshim nga dështimet e një pasnjëshme. Kështu ka pretenduar Daily Mail, teksa ka dhënë edhe shembuj të qëndrimit të shkelësve të ligjit në Britaninë e Madhe. Daily Mail ka zbuluar dy raste që demonstrojnë nevojën urgjente për legjislacionin e ri të dëbimit të shpejtë të huajve, premtuar muajin e kaluar nga vetë ministrja Priti Patel. Në njërin rast bëhet fjalë për një shqiptar i cili është kapur me një sasi kokaine që shkonte në vlerën e mbi 1 milion eurove. I dënuar me 6 vite në burg, Resul Rahova e shmangu dëbimin duke argumentuar se do të rrezikojë nga gjakmarrja nëse do të rikthehej në Shqipëri. Rastet e publikuara nga Daily Mail nxjerrin në pa pengesat ligjore me të cilat përballen autoritetet britanike kur përpiqen të dëbojnë kriminalët e huaj. Ky ishte edicioni informativ për ditën e sotme. Për lajmet më të fundit dhe më gjerë, ju ftojmë të lexoni Gazetën Fjala në versionin print, si edhe të vizitoni portalin online fjala.pl. Vijoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit të Fjala TV, nga unë Ardita Lili, bashkë mirëpafshim.